Titujt kryesor të gazetave e rinte 25 maj 2017, Gazeta Panorama. Shkurtohet lista e PD-s, Basha pakt me aleatët, kush mbetet jashtë. Koordinatorët i dorëzojnë Bashës listat me nga 10 deri 20 emra në 12 qarqet. Basha negociata me Dukën, 4 aleatët që do të jenë në listën e PD-s. Ekzekutohet drejtori i OSHE-s dhe pronari i televizionit në Vlorë, dyshimet për masakrën e Çoles. Atentat mafioz në sheshin e Flamurit, policia shënjestra ishte Erven Hyseni, hetimi për aktivitetin e biznesmenit. Rrëfimi i ish-punonjësit të sigurimit kanë përgjuar kushëririn te shtëpia e gjetheve. Flet Nestivako zbuluam komplote marrëdhëniet me Kadriun dhe Feçorin. Emrat që rrëzojnë më, Rama, Pave Tingun brenda majit e prish paktin. Meta, LSI e favorizuar nga marrëveshja Rama Basha. Aleatët e vegjël të rriqen nga zgjedhjet për PS-n, refuzojnë Gjinushi Emilo. Videoja me Arjan Selimin i Nis Gjoni kërkon 200 mijë dollar. Marrëveshja PD-PS dhe gara elektorale, ping-pongu i medias me politikën, marrëveshja e anatemuar. Shekulli, atentat mafioz vriten 2 persona, Breshëri Plumbash ndaj Roland Saliu, drejtori OSHE dhe Erven Hysenit, pronari televizionit lokal në Vlorë. Terror në sheshin e Flamurit, Saliu e Hysenin lokal kur u qelluan. Vrasit djegin makinën. Objektivi atentatorve, biznesmeni që kishte disa lokale në pronësi, ja pistat e hetimit të policisë. Zbardhet misteri i vrasjes së frikshme të dy punonjësve në parkun zoologjik. Rama, skema la dushk për të kapur 71 mandatet. 30 aleatët e vegjël do kërkon devijim vote për TPS, me ta pakti PS-PD na bën më të fort, politika trepolare. Dilema e opinionit publik në Shqipëri, pensionet tani lekët shpërndahen vetëm nga banka. ISSH lidh marrëveshjen 640.000 pensionistë tani mund pajisen me kartë falas për të rrequr pagën mujore. Vlorë sekuestrohet furgoni me 932 kg kanabis, një person në kërkim. Brunilda Paskali, LSI forcë parë në Korçë, koha t'i japim shans të gjithëve. Përplasja me Debiazin Taulan Xhaka përjashtohet nga kombëtarja e Shqipërisë. Fier u nisën të përkujtonin kongresin e Përmetit, u merr flaka autobusi. 100 vjetori i lindjes Jamil Grezda, piktori i parë i traditës në artin pamor shqiptar. Gazeta Shqiptare tmerr në Vlorë vriten kreu i OSHE dhe pronari i televizionit. Ngjarjet e sheshit Flamurit, makina e atentatorëve gjendet e djegur. Detajet e ngjarjes ku humbën jetën Roland Saliu dhe drejtuesi i Vlora Channel Erven Hyseni, biznesmeni i afërm i viktimës në masakrën e Çoles. Meta, marrëveshja PS-PD e bën më të fortë LSI-n. Politika është trepolare, koalicion me PS-n, spati ftesë serioze. Qelia e parë në spaq, marrëveshja me interes kombëtar. Ish punonjësi i përgjimit, skam dje një faj. Shtëpia me gjethe ju tregoj 37 vitet e punës në këtë godinë. Ne Stivako ne saksonim informacionet, jam krenar për punën. Udhëzimi për maturën shtetërore e Fatmir Vesiu të ndryshohet. Ishte burgosurit politik 7 ditë kohë për të plotësuar dosjet. Atentati ndaj Cukut, gjendet e hedhur në kosh bluza e vrasit, ka prova. Transportet, lista me targat që dalin nga qarkullimi që u falen taksat. ATP statusi çdo prone në Fier, Lushnjë e Mallakastër. Shqiptarja.com, masakër në Vlorë, vritet pronari një televizioni dhe kreu i OSHE-s, ekzekutohen me Kalashnikov në një lokal të ksheshi i Flamurit, Erven Hyseni, pronari një televizioni lokal dhe aksidentalisht Roland Saliu, drejtori degës OSHE-s e Vlorës. Shqipëri-Itali, ka qafër e ka qlargë, makthet e luftës e ftoht. Zbulohet gafa me ligjin e ri të reklamave politike, paradoksi, PD-PS ligj me shumicë të thjeshtë mbi kodin zgjedhor. Koalicion PD-PS përçahet opozita, Noka kundër në çdo rrethan, ndoka duhet qeverisje stabil, LSI në opozit, Boçi, fituesi vendos për koalicionin. Dita e dytë e ministrit Demiraj, masakër në Vlorë, aleatët e PS-s të rriqen nga gara, Milo dhe Gjinushi zbinden. Kryeministri Edi Rama pakti me PD-n prishet nëse zvoton Vetingun brenda majit. Kreu i kuvendit Ilir Meta nuk morëm asnjë ftesë serioze për koalicion nga PS-ja. Gazeta Dita, morti politike një partie, çfarë solli pazari Rama Basha për PD-n? Do rritet apo do vijojë efekti i rrudhjes, zvoglimit dhe të kurjes që ka nisur prej kohësh? Çfarë do të thotë për një militant të PD-s paralajmërimi se mund të bashkëqeverisin me PS-n pas 25 qershorit? Si ndihen të zhgënjurit e lëvizjes çadriste? Atentat në Vlorë vriten pronari i televizionit dhe drejtori i OSHE-s, tronditet sërish rendi, kush ishin viktimat dhe pistat e mundshme të krimit të rënd? Leksioni hapur i tap me studentët e Politeknikut, matura 2017, struktura si do të jetë testi për gjuhën e huaj. Meta, pse pakti i PS-PD favorizon LSI-n? Politika tani është trepolare. Nuk ndihemi kumbar të qeverisë së re, por ndihemi të lehtësuar. PS është vetë penalizuar. Ata që ikën ose për një PS që nuk ekziston më. Tradhtia miqtë e mi gjithmonë mbetet tradhti. Gazeta Tema, Vetingu kërcënon prishjen e marrëveshjes Rama Basha, kërcënon Berisha i përgjigjet Rama. Mero bazë mbi Vetingun e ministrave të rinj. Amerikanët e detyruan Saliun të pranonte një zëvendës kryeministre kukull dhe 6 ministra fiktiv nga Spartak Ngjela. Enkel Demi, Karavelia që po vdes Partinë Demokratike.
Investigimi gjyqtarë dhe gjykatës kushtetuese, dubël. Investigimi gjyqtarë dhe gjykatës kushtetuese si justifikojnë dot pasuritë, deklarojnë miliona lek cash. Edhe një herë i prerë në BES, japse Agron Duka do t'ik nga Lulzim Basha. Aleatët presion Lulzim Bashës për listat e deputetëve. Mosha e tretë, si është jeta pas daljes në pension në Shqipëri? Antena brenda familjes Flamuri mban fjalimin e parë në komisionin e vettingut. Kërkesa për apartamente në Bregdetin Shqiptar mbetet e ulët. Mapo, vrasje në Vlorë, atentat pronarit e një televizioni lokal dhe kreut të OSHE-s. Viktimat Everest Hyseni dhe Roland Saliu janë qelluar me breshëri automatiku në një lokal në qendër të qytetit bregdetar. Dyshohet se objektivi i atentatit ishte pronari i televizionit lokal. Intervista Meta asnjë nuk i kalon 53 mandate, koalicioni po SPD dhe modeli gjerman. Vrapi largohet nga grumbullimi, Gilvan Lika nuk pranon të luaj. Maksimalizimi i votave PSPD në dorë të aleatëve. Doktori ishte mirë te Eni Vasiti, por kjo nuk është mirë për Lulin. Prova e dytë e Bashës pas mbylljes së çadrës. Cilën rilindje, cilën republikë të re? Rama, pa veting brenda majit, prishet pakti me PD-n. Gara e çmimit kalare 2017 me profeti nga Praga të Musa Ramadanit. Koha jon, Gjinushi dhe Milo kundër Edi Ramës, asnjë prej tre partive kryesore, si PD, LSI dhe PS, nuk merr më shumë se 53 deputet me 25 qershor. Kreu i PSD-s Manaret le të rriqen, deshët do të jenë në fushat. Kryetari i PD-s, mercenarët e partive të vogla bëjnë thirrje pasi Rama u dha kocka nga tepësia e tij. Ilir Meta, Petrit Vasili do jetë kryeministri i suksesshëm, Sali Berisha dhe unë jemi se mbajmë fjalën dhe premtimet. Deklaratat e partive pas marrëveshjes Rama Basha PSPD bëjnë sikur bëjnë sherr. Dritan Demiraj burg për efektivët që do të përfshihen në fushat. Vritet drejtori i OSHE-s dhe pronari një televizioni privat. Aktiviteti Ramos që u bojkotua nga televizionet. PSPD bien dakord në KQZ për Tom Doshin. TAP prezanton studentëve të Universitetit Politeknik projektin dhe programin e praktikave profesionale. Bem Blushi Libra do të jetë në parlament. Erion Veliaj do transformojnë çdo zonë të Tiranës. Telegraf, politikanët shqiptarë janë më tepër fëmijë se burra shteti. Profesor Kristaq Kume, politika gaboi me ndryshimet e kryera në KQZ pas firmosjes së marrëveshjes. Ja argumentet. Lart Vasili, aktori dhe regjisor i njohur, ja mesazhi im për të gjithë rinin shqiptare kudo ndodhet. Flet Leonida Papa, Omonia nuk është nëna e asnjë partie, por shtreja të gjithë minoritarëve. Intervista Ilir Meta, marrëveshja Rama Basha, rezultatet e pritshme dhe biseda me Berishën, politika është trepolare dhe pse pakti PSPD e bën më të fortë LSI-n. Rebelojnë Gjinushin e Milo, dy aleatët më të vjetër të PS-s deklarojnë se më 2013 i dham qeverisë Rama 40.000 vota dhe nuk morëm asnjë pozicion, me 25 qershor do garojmë të vetëm. Gazeta Sot, ngjela, FBI pakt me kompanitë offshore për parat e pistat politikanëve shqiptar, ja rruga që do ndiqet për arrestimet VIP, pas gjyqtarëve shtrada e politikës. Edi Rama paralajmëron opozitën nëse antarët e vettingut nuk zgjidhen brenda muajit maj, marrëveshja prishet. Socialistët nisin lëvizjet për të mbyllur brenda muajit vettingun, thrasin dy komisionet ad hoc, ja vendimet që merren sot. Prapa skenat, Berisha plan për bllokimin e vettingut, demokratët tentativa për të shtyr pas zgjedhjeve ngritjen e organeve të reja. Ja kandidatët e përjashtuar nga UNM nga prokurori që arrestoi Fatos Nanon të emrat që justifikojnë pasuritë, sekretaria Ilir Metës duhet të rriqet nga detyra. Socialistët financin partive të vogla për të bashkuar votat dhe të rrequr nga zgjedhjet, të veçlit kërkojnë përjashtimin e LSI-s. PSPD marrin në mbrojtje Tom Doshin, bëhen bashkë kundër LSI-s në KQZ. Deputeti nuk i hiqet e drejta kandidimit. Alt Telekom, Telekom dhe Vodafone marrëveshje kartel për rritje çmimesh, nisë hetimi nga autoriteti i konkurrencës. Aleatët vënë në vështirësi Bashën, kërkojnë kandidat në listat e PD-s në çdo qark dhe në pozicione të sigurta. Meta Rama nuk më bëri ftesë serioze për koalicionin, mora vetëm mistres lëqe se i ka 71 mandate. Alianca PSPD nuk do çuditë askënd. PD nis luftën ndaj LSI-s. Basha frik për rrjedhje votash mobilizon bazën për të marrë masa ndaj partisë Petrit Vasilit. Atentati ekzekutoi drejtori OSHE-s në Vlorë dhe pronari një televizioni privat. Si 100 vjet më parë, dialogu politik prodhon marrëveshje politike. U vra apo vdiq nga sëmundja? 55. Ramos po i mbarohen fjalët, por jo gënjeshtrat. Politika e kurbanit funksionon më. Mashtruesin e PS-së braktisin Gjinushi dhe Milo. Kryedemokrati Lulzim Basha akuzon kryeministrin si mashtrues recidivist. Dëshpërimi rilindis në kampin e Edvinit detyrohen të justifikojnë edhe kanabizimin e Shqipërisë. Berisha gjithsesi fitoi 64 tendera dhe merroi të kompanisë së tij Vollibankën. E vërteta rinovimi socialist, foto e Gramoz Ruçit gjendet në muzeun e torturave që inauguroi Edi Rama. Liderët e sotëm të Serbisë po luftojnë për një të kaluar më të mirë. Mali i Zinë qershor do bëhet antar i NATO-s. Gjeopolitika e shiizmit, përplasja me Arabin, lufta në Siri, zgjedhjet, planet e Teheranit. Kongresi i Përmetit, një organizim jugosllav. Albanian Free Press, krye diplomati i Kosovës, e vërteta e Shqipërisë së Madhe, në tymin e Tiranës. Krisht Basha Muhamet Rama, Zamira Çavo, marrëveshja Berisha doli jashtë loje, Albert Brojka, me këtë marrëveshje fitoi populli shqiptar. Pranimet në universitetin e Korrik maturantët duhet aplikojnë sërish. Historia e rrallë Neço Mukos në Parisin e viteve 30. Rilindja demokratike për gjaket Vlora, vritet drejtori i OSHE-s Roland Saliu dhe pronari i televizionit Erven Hyseni. Mafia do shkullet me 25 qershor. Me dorë të hekurt, ministri Demiraj paralajmëron me burg krerët e policisë për drogën dhe zgjedhjet. Rama ndjen humbjen, po kërkon shpëtim të votat e Milos dhe Gjinushit.
Kandidatura e Ramës në Vlorë rrezikon fatin e Ramiz Alis në 91-shin. Gjithë CPS-s fushat me mësuesit dhe punonjësit e OSHE-s. Basha, një grusht oligarkësh, përfituar nga qeveria e Ramës. Afera koncesioni hemodializës i kalon kompanisë Guask në Amsterdam. Integrimi, LSI forcë e parë më 25 qershor, Meta, mesazh pozitiv për stabilitetin dhe për t'i dhënë rinisë vendin që meriton në politikë. LSI takime qytetar të Kavajës, Monika Kryemadhi, vlera e LSI-së qëndron te misioni që ka për t'i shërbyer Shqipërisë. Endrit Brajmllari, fokusi i LSI-së te rinia për të rikthyer shpresën për të ardhmen. Teda Gjosha, roli i grave dhe vajzave do t'jetë vendimtar në fitoren e LSI-së në 25 qershor. Silva Caka, me tregtarët, LSI ka një plan për rimëkëmbjen e bizneseve. Nasip Naço, do japim ku vendi të rinj me pasion, ideale e energji pozitive. Panorama Sport, ethet e mbijetesës Vrapi dhe Gilman Lika të rriqen, me smushori Shkodran refuzon të luajnë nga ekipit vendlindjes Tirana e pranon. Mbrojtësi i grumbullimit Vllaznia ka probleme shëndetësore. Hafizi, Vllaznin dhe Tiranën i dënuan aleancat. Pse nuk do të bien Vllaznia dhe SK Tirana? Manovrat, Bardeblut dhe Shkodranë 200.000 euro për kokën e Laçit. Video skandali, çfarë ta vila në prokurori. Tirana Akademia shkoi në finalen e U17. Manchesteri nuk fal, bën tris me trofe. Ish sulmuesi Mahti ska fund, rakli pa ditët për mashtrim. Me smushori Ergys Kaçe drejt Galatasarayt ja prapaskena. Spanjë dënohet Messi si dëshmang 21 muaj burg. Speciale Juventus Real, skaner unik për dy përbindshat. Sport Express, FSHF fshin dy arbitra, ishte paralajmëruar para pakosh dhe tani bëhet realitet. Koçit e Jeminit u hiqet stema e FIFA-s, ka mbetur në listë vetëm Jorgji, por edhe këtë e pret giotina së shpejti. Nat Djajsh, Mourinho ja del sërish. Heq dorë dhe Gilman Lika, sëmuret papritur Endri Vrapi. Partizani e kuban drejt Slovan Bratislavës të kuqte u mbasin në qershor. Skënderbeu, Mici nuk e beson ende, titulli duhet ishte hyni. Flamurtari, analiza e Rapotaos, turp, dy sezone për mbijetes. U17 përcaktohet finalja e titullit, shkëlqejnë Tirana dhe Akademia. Portieri kampion Enea Kolici merr fluturimin e duan në Francë dhe Turqi.